Sekretari Amerikan e shtetit, Hillary Clinton, rifilloi punën zyrtare të hënën. Stafi i saj në shenjë mirëseardhje i ka dhuruar një përkrenare futbolli Amerikan dhe një bluzë me numrin 112 mbi të, duke pasqyruar numrin e vendeve që ajo ka vizituar si sekretare e shtetit. Pothuajse për një muaj, zonja Clinton ka patur disa shqetësime shëndetësore, duke përfshirë një virus në stomak dhe një piksje gjaku në kokë. Mjekët e saj kanë thënë se ajo do të shërohet plotësisht. Gjatë ditës së parë të punës, ajo pati takime dyert të mbyllura me ndihmën e sekretarit të shtetit, dhe sot pritet të takohet me sekretarin e mbrojtjes Leon Panetta dhe këshilltarin për sigurinë kombëtare Tom Donilon. Gjithashtu, në agjendën e javës është planifikuar që zonja Clinton të takohet me ambasadorët e Irlandës dhe Afrikës së Jugut dhe me presidentin afgan Hamid Karzai. Zonja Clinton pritet të jap dorëheqje në javët e ardhshme. Ndërkohë, presidenti Barack Obama ka zgjedhur senatorin John Kerry, sekretari i Komitetit të Marrëdhënieve me Jashtë, për të pasuar atë.